Ish-Presidenti rajonit Katalonjës, Carles Puigdemont dhe dy ligjvënës e tjerë separatist Katalonjës akuzohen për rebelim. Ligjvënësit Europian votuan në shumis në favor të heqjes imunitetit për zotin Carles Puigdemont dhe dy ishantarët e kabinetit të ti. Ish-Ministrin e Shëndetësis Katalonjës Toni Komin dhe ish-Ministrin e Arsimit Clara Ponsati. Presidentja e grupit social-demokrat Parlamentit Evropian e cilësoj vendimin një fitore të demokracisë dhe shtetit të së drejtës. Tengo que decir que estoy muy satisfecha del resultado de la votación. Jam shumë e lumtur për rezultatin e votimit. Është një fitore e demokracisë dhe e shtetit të së drejtës. Parlamenti Evropian nuk ka bërë asgjë tjetër përveç demonstrimit të rëndësisë së bashkëpunimit me gjyqësorin. Parlamenti Evropian nuk gjykon askënd. Ne thjesht garantojmë që drejtësia të bëjë punën e saj. Al Parlamento Europeo no le corresponde juzgar a nadie, le corresponde garantizar que la justicia pueda hacer su trabajo. Vendimi i Parlamentit Evropian ka të ngjarë të zgjasme muaj në mos me vite, sagën ligjore mbi fatin e tre separatistëve, ndërsa përpara çdo ekstradimi të mundshëm mbeten të hapura shumë mundësi për apelim. Zoti Puigdemont dhe një numër bashkëpunëtorësh të tij separatist u larguan nga vendi drejt Belgjikës në tetor të vitit 2017 nga frika e arrestimit pas mbajtjes së një referendumi për pavarësinë e Katalonjës, të cilin gjykata dhe qeveria spanjolle konsideruan të paligjshëm. Në 2019, zoti Puigdemont dhe dy bashkëpunëtorët e tij fituan vende në Parlamentin Evropian dhe bashkë me të edhe imunitet. Avokati spanjoll i ish-presidentit rajonit Katalonjës, Gonzale Boje, njoftoi se zoti Puigdemont do të apelojë vendimin në gjykatat e Bashkimit Evropian në Luksemburg. Autoritetet spanjolle janë përpjekur ta rikthejnë zotin Puigdemont për gjykim në vend, por nuk kanë arritur të bindin autoritetet belge të drejtësisë për ekstradimin e tij. Krahas akuzës për rebelim, zoti Puigdemont akuzohet gjithashtu dhe për keqpërdorim fondesh publike.